Një çift shqiptar është arrestuar nga policia financiare e provincës së Romës ndërsa po ndetonin të trafikonin sasinë prej 5 kg kokainë në vlerën e 2 milion eurove. Çifti, identiteti i cilëve nuk bëhet i ditur, sapo ishin martuar dhe po ktheheshin nga muaji i Mjaltit nga Brazili. Ata u ndaluan teksa po kalonin përmes aeroportit të Romës prej Tiranës me drogën e fshehur në bagazhet e tyre. Ka qenë sjellja e tyre çuditshme që shtyu policinë të kryejë një kontroll të rëndësishëm. Gruaja ka rrëfyer menjëherë se është shtatzën duke shfaqur ekografinë e fëmijës. Në më pas ka thënë se ishte në rrezik dështimi për të larguar vëmendjen e policisë kufitare. Dyshimet e policisë së Romës u finalizuan me kontrollin e valixheve të çiftit. Brenda tyre, siç e shihni edhe nga planet, janë gjetur të fshehur disa pako me rreth 5 kg kokainë të pastër. Sipas autoriteteve italiane, me këtë sasi droge përgatiten mbi 100.000 doza kokainë me një vlerë përfitimi me mbi 2 milion euro. Çifti shqiptar është vënë pranga me akuzën e trafikut ndërkombëtar të drogës.